Bletët janë brenda, po të shkojmë aty te porta, aty kanë dalë disa koshete dhe ka dalë në rrugë aty, po të shikoj dhe që këtu duken aty. Koshete me bletë, sa të them unë, sa të flasim. Të humbur mes detit. Shohim tani, çfarë të bëhet, çfarë të bëhet. Bleta zihen me. Dhe ta ve unë atë dua goxha kosto. Vajti bleta 200-300 lekë një bletë. Prisni verifikim dëmesh? Po tani të shkojmë, nuk e di, nga vështirë, çfarë të bëhet. Se di. Ai e ka ndorë. Erdhi njëri e ju lajmëroi për t'i hequr? Unë s'mora vesh fare, unë rrim për to, me gribisha, kështu që s'mora vesh për të erdhi këtej ky pës ishte në gjendje të mirë dhe ky ishte smur. Pas mjaft të kishin ato, ky do kishte pas. Futur ujë në banesë? Po banesë brenda ujit, komplet. Një prurje e tillë ishte parë këtu në zonë? Asnjëherë. Kjo është hera e parë. Unë po vetë që në 67 me bletë kam qenë fëmijë, të kreki bredhë. Si të.